flakët i lirisë po ndezën. Është kjo ceremonia që kulmon ditët e epopejës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Për 55 pjestarët e familjes Jashari të rënë në marsin e 1998-ës, po bëhen nderimet më të larta. E për ta përcjellur gjithë këtë ngjarje kanë ardhur edhe shumë qytetarë. Në fakt, vizita në prekaz pati gjatë gjithë ditës. Të vegjlit mësuan nga të rriturit historinë e komandantit legendar. Kush u kona Demi Jashari? Demi Jashari babi do kon komandant, komandanti i luftës, do kon komandanti i parë, legendar që ka fillu luftën. E ka dhënë krejt familjen e vetë për me shliru Kosovën. Pati edhe vizitor që u emocionuan fort. Da jërë e kanë pliju i jetën për Kosovën. E ta shtë na për vizitor, na kanë dekë mirët na që këna metë pa ta. Veç këtyre të shtunën erdhe edhe një artist, si që tha për të frymzuar për një shfaqje ku do t'a luaj rolin Adem Jasharit. Mendoj saj që nuk del sot në prekaz dhe është i lirë, nuk është i ngarkuar në detyrë ligjore, në base mund të ketë harruar se shqiptar. Vëmendje Sokol Plakolli mori edhe kur këtu qenë prezent kryeministri Albin Kurti e kryeparlamentari Avjos Osmani. Vizitat të shtunën nuk u ndalën në prekaz edhe pse pasdite filluan rreshjet atmosferike.